Vangel Dule udhë akuzat të forta në lidhje me procesin zgjedhor në Imar, ku sipas tij, kandidati i Partisë Socialiste Vangel Tavo e nisi garën me të paktën 1000 vota diferencë. Në zgjedhjet e vitit 2023, lista e zgjedhësve krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021 ishte paksuar me 3 zgjedhës. Ndërsa nga viti 2023 në vitin 2024 është shtuar në mënyrë artificiale me 311 zgjedhës, plot 6.157 zgjedhës nga gjithsej 23.074 zgjedhës, pra mbi 25% u privohet e drejta kushtetuese e zgjedhjes me mos nxjerrjen e vendimit përkatës nga qeveria për të votuar me karta identiteti apo pasaporta që ka kaluar data e skadencës. Kandidati i Partisë Socialiste ka hyrë në këtë proces zgjedhor me plus 1000 vota krahasuar me kandidatin e opozitës. Kreu i PBD1 foli edhe për persona me precedent penal që janë përfshirë në fushat për kandidatin e PS-s. Ditën e sotme është vënë re prania intensive e qytetarëve me precedente penale, disa subjekt i spakut, të cilët shfaqeshin qëndër më qëndër votimi për të ushtruar presion mbi zgjedhësit. Nën shoqërinë e kryetarit të bashkisë së Konispolit dhe të kryetarit të bashkisë së Vlorës. Megjithatë, Dule u shfaq optimist se kandidati i opozitës, Petro Gjikuria, do të dalë fitimtar nga kjo garë.